Berisha, shumë shqiptarë në diaspor kanë shprehu shqetësime për sigurin dhe transparencen e votës të tyre. Cilat masa konkrete do të merem për të siguruar që vota e tyre të jetë e paprekshme, e sigur dhe plëtsisht transparente, duke mbrojtur nga, nga gjithë dolloj manipulimi apo ndërhyrje? Ne po ekipi ynë po punon për regullat më transparente dhe më të sigur të apër votën e diasporës. Dhe i siguroj emigrantët tanë, diasporën, shqiptarë të jashtë vendi, se partia demokratike do përcaktoj regullat më të qarta. Si kundër theksoj, sepse me vinë sinjale se kanë filuë blerjen e votës, nga qytani dhe ftoj e ftoj shqiptar ta evidentojnë të akt dhe ta denoncojnë qoftë në komunitetin ku janë qoftë në Shqipëri sepse e them prap Edi Rama nuk do mund të lërë mjet pa përdor për të siguruar mandatin mbasi e din që veprat e Rama penale që ka kryur i kushtojnë ati pjesën tjetër tjetës. Meri Lika, po për Kosovën, qëfar mund të sielë qeverisja e Trump? Falem Meri për pyetjen. Pavarësisht nga zhurma dhe tymi që në shohet, betimet dhe zotimet që bëjnë, mund të sigurojë shqiptarët me përgjegjësi të plotë sa vionë. Së pari, projekti i ndarjes Kosovës në mënër absolute nuk është mbështetur nga Donald Trump nuk është mështetur nga Richard Grenell. Një.